Meta flet si grek, Beleri burgosuri politik i Ramës, po bëhet shkelje flagrante të drejtave të njeriut. Kreu i Partisë Lirisë Ilir Meta në një konferencë për media ditën e sotme ka marrë në mbrojtje kryebashkiakun e zgjedhur të Himarës Fredi Belerin. Sipas Metës, Beleri është i burgosuri politik i Edi Ramës. Në të njëjtën gjuhë si eurodeputeti grek Margariti Skinjas, Meta thotë që tha se qeveria po shkel në mënyrë flagrante të drejtat e njeriut. Nuk kam asnjë koment për protestën, sepse protestat në një vend demokratik duhet të jenë të përditshme. Kam një qëndrim shumë të qartë lidhur me rastin Beleri, i cili është një i burgosur politik, personalisht i kryeministrit aktual, provat për të cilin nuk kanë munguar. Rasti Beleri është rasti shembjes së shtetit të së drejtës në vendin tonë. Ai është arrestuar në mënyrë flagrante sa i takon të drejtave të njeriut, dhe qëllimi ka qenë një dhe vetëm një, bllokimi i tij fizik me qëllim humbjen e bashkisë së Himarës. Edhe qëndrimi që mbahet ndaj tij është një demonstrim i mos ekzistencës së shtetit ligjor dhe juridik i vendit tonë. Kjo bëhet për të pamundësuar betimi. Qëllimi ka qenë që të vazhdoj tjetërsimi pronave në Himar për të cilin Beleri kishte premtuar zgjidhje. Me këtë veprim, kryeministri ka treguar në mënyrën më arrogante se ka kapur shtetin. Ka treguar se është armik i zgjidhjeve të lira, por u ka bërë një shërbim nacionalistëve ekstremistëve grek për t'i dhënë ngjyrat që ata dëshirojnë, një skandal të tillë sa i takon çështjes në fjalë, nga aspekti juridik. Dëshmitarët kanë qenë të fabrikuar nga policia dhe bashkëpunimi polici-prokurori ka sjellë këtë situatë paradoksale, ka thënë Meta.